Dhe jemi rikthyer në studio, na është bashkuar tashmë zoti Baki Baliu, i cili është businessman dhe unë do ta prezantoj ndryshe si perandorin e diamanteve dhe arin në Afrikë, perandorin shqiptar. Mirëmëngjes, mirë se erdhe këtu. Mirëmëngjes, faleminderit. Dhe të falenderoj shumë që ke ardhur ekskluzivisht për ABC-n e mëngjesit nga Afrika, që në momentin që ne kemi folur ti e treguar shumë bashkunues për të ardhur jo një intervistë përmes Skype-it, por për të ardhur për të qenë prezant në studio, ne e vlerësojmë shumë që ke ardhur. Je bërë i njohur në rrjetet sociale e filmit, aty ku dhe ne të kemi njohur, ti e ke emrin aty Bossi B. dhe të gjitha videot që ti poston janë me pllaka ari, me diamante, me makina të shtrenjta. Jo që shqiptarve i ke lujt mend të gjithë. Më tregu pak se cili është aktiviteti jot, çfarë bën ti tamam në Afrikë? Aktiviteti im në Afrikë është unë jetoj në Sierra Leone. Atje kam një minier, quhet minier, me një partner bashkë që punojmë, i gërmojmë edhe i gjojmë diamantat edhe orin edhe kështu që të ne placojnë në treg internacional. Duket shumë e thjeshtë të thënë milioner apo miliarder? Do të jesh si të lutem? Do të jesh milioner? Jo, ti je milioner apo miliarder? Ja, aty tash pak ma privat, s'po tham ku une e tham e kam shëndetin, e kam kohën, kjo është pasuria që kam. Tjerat janë është pjesë e jetës. Të tjerat i gjykojmë ne. Duke Baki, duke pa filmat e tu të shkurtër ose fotot e kështu me radhë, ndjehesh pak çuditshëm, domethënë kombinohen gjitha, shqiptar, diamante, i kemi parë vetëm në filma. Gjëra kështu. Edhe të krijohet një lloj ideje fillimisht e gabuar, kush është ky kështu. Prandaj të kemi ardhur, kemi ra derës në një farë mënyrë dhe me të të njoftë. Me ditë që ky lloj aktiviteti për ty është aktivitet normal, si gjithë supermarketet e tjera apo jo. Po. Nuk ka të bëjë me një gjë të çuditshme, domethënë, por ky lloj ekspozimi i luksit ose i gurëve të çmuar, çik bizarr si ide, domethënë. Po si thash, tash unë ky biznes është shumë i mirë. Po padyshim, është biznes që me shumë sene nuk mund përfiton atë sa përfiton me to, po edhe do të kish fat. Pse, sepse diamondi nuk vlerësohet si pas madhësie, po vlerësohet si pas pasërtie dhe prerje. Tash, unë kam rast që gjoje se i blej shumë shtrejt, nuk mu ishte si shumë mali, kështu që fitimi është, o fiton shumë, o i hub krejt. Si përmonë sa është, gjithmonë është, nuk është e nivellizuar. Kjo që kemi pa ne në për filma, nuk është krejt e vërtet. Nuk është e vërtet, ja. Nuk është e vërtet. Dhe edhe diamanti ka karakteristikat e vete. Po, sidomos tash, ka dhe diamanta që jenë artificial. A, këtë si dje. Jenë artificial që hajnë nuk ka vlerë. Oshë diamant, po nuk ka vlerë. Ti e dalon? Po, e daloj. Po, se une kam mësua në Gjermoni me partnerin temë, nuk e kam kryrë profesionalisht, po bozat e diamantit di me njëre. Baki, duhet të pyese, sepse tregon ka shumë thjesht, sepse është puna jote e përdiqme, dhe normalisht i mund të tregosht në vjetë të trasha. Unë duhet të pyese si u bërë ti pjesë e këti biznesi, e kësaj si përmarje, dhe si shkove ti në Afrikë, nga Gjermania, në Afrikë, dhe me një ide me sa duke shumë të qartë. Une, si të thëmë, duke të espigua që në vitën 90 kam shku në Gjermani. Pas taj... Nga Mitrovica, kam shku në Gjermani. Atje mas një kohë kam fillu shkollën, edhe pas 2 vite shkollë, kam marrë drejtimin e saldimit. Saldatori... Ke bërë një shkollë profesionale? Po. Okej. Edhe pas vitit 2000, isha me këtë partnerin tem, Evald Majzenbaha, është një... thuja maj fuqeshmi në Evropë, edhe fillova me punu me ta. A i ish nga njëherë në vit ish në Afrikë. Edhe kështu lindi ideja që të shkoj edhe unë, e kisha dëshirin që të bëj këtë punë, që satë herë, dhe të bëj dhe qatë veçanë. Unë kam punu gjithë, po qështën e diamantave vë ta morë që se atë herë dhe ka kam po televizion, filma, më ka... Po si ke arrit të njifesh me ortakun tëndë? Kam arrit... Në Gjermoni ka mese. Mese i thëjmë panajire që bojnë metaljet, prezentojnë metaljet. Unë kisha në lamit metaljeve që likut, por diamanti ka varion të ndryshme se si mund me qka mund kombinuhet.
Edhe kështu e kam njoftuar për Saudin. Ajo është qifut, është që 45 vjetë miret me këtë punë, edhe kështu lindi ideja, lindi puna që... Po, me çfarë guximi, ti ke pas një punë modeste, ke qenë staldator, më parë ti ke qenë edhe gomist, ke punuar, ke pas dhe kompaninë tënde dhe njëkohësisht ku punoje edhe aty. Ke pas një rrogë minimaliste, le të themi, ose një rrogë mesatare. Me çfarë guximi ke arritur që të, ku diun, të ndoshta të investosh shpenzimet ose kursimet e tua të fundit për të, ndoshta për të bler diamantin e parë dhe për të filluar pastaj të futesh në industri? Po, unë fillimisht kam shku e thuja pa dionit modhe. Kam desht me po se qka ashtë, edhe ta shumë mundësi në mbujmë, a moj bëjt e qka apo jo. Impakt i parë si ishte, kur e pe? Po, kur kam shku në atje, i kam po një sumë caktume. Po, tham 15 mjëve, në atë ku. Edhe, unë nuk jam shku që njerës atje të din që unë du me blejt e qka, unë kam shku si loj turisti. Du du me po venin, du me po... Shtos të i grasë, si që i kena po televizion. Êshtë lejuar të shkoj dhe turistët, të zonat paktën e gërmimeve, të arit, diamanteve? Po, ati kam shku ma vonë. Unë kam shku ati ketë rasisht, edhe ketë rasisht e kam bo biznis në porë. Unë e kam bli një gurë, që nuk e kam bli që fablere, se më kam thonë, ka që është mu më ka duke shumë shtrajt a i gurë. Sta? Kur e kom bli ati. Sta e ke blerë? E kom bli 13.000 euro. Ati e kom bli, për nuk ka që një mamë. Po, si e bleve, du me thënë, se në momentin që ti nuk e një uri, ti me ndonë që mund tjetë falso, do shta mund më ashtrojnë. Po e, unë e shkova për këtë punë dhe rëzikova. Mu këthi pa ta, gjithat punë që e buna atë kohë që e hu pa tje, nuk thashtë të rëzikoj. Se më bindja i atje në gërmi ku e ish, jo në gërmi, ku ish në vend. Edhe pasi që i erdha në Gjermani, mora e qova te ky partner, po as ky partneri nuk e diti më ne, tha duket i bukur. Edhe aty, diamondi i parë që e kom marrë për 12.000, ka pas vlerë 400.000 euro. Unë nuk e di. Edhe këtu filloi ajo puna, tani unë më... Ke arritur ta shesësh pastaj, ta përpunon që të vazhdoj përpunimin? Po, ai është specialist për përpunim, e çoj e përpunoj, edhe ma, e boni atë certifikatën se çdo diamant e ka. Po, certifikatën e posaçme, po i shoqëron. Edhe pastaj, këtu filloi ideja që të rrezikoj edhe herë. Edhe kështu vazhdova. Shkova për zyti herë dhe herë, po ta sukses, po ju aqë të malë. Për tretën e kur shkova, thuja, ato që i mora, thuja, apet i humba se vlerën që i mora nuk ishe... Po ti vazhdoj sërish e bleje një diamantë të tjilë dhe pasaj e sildje... Partneri e përpunonde... Tek partneri dhe tek njërës që e vlerësoni dhe e dini vlerën e diamantë. Bravo, po, eksakt. Oshtë në mverë për një institutit, që atje i qojnë, atje është veni ku i prejnë. Si janë këto minjerat e diamantit? Janë zgafela, apo janë këshu fushat... Une, tash po shkojnë një pjesë ma largë, une ku kam fillu, kam fillu në Lumej. Në Lumej? Në Lumej, verës, ato shterën, hup ujt. Në aty është shumë pak uj. Edhe aty... Në rjetat kuluse? Në rjetat kuluse? Në shtratin e Lumej. Në shtrat Lumej. Une aty kam fillu. Po ke fillu me kërku vetë, apo kështë? Po vetë me njerës lokal, me njerës që i kesh atje. Do më dhënë... So bona pjesë e tyne, që në momentin kër e bliva... Do më jetë kërkus, në sensin që e ke prek vetë me dorë këtë punë? Po, po, unë vetë, unë punoj akuma tash. E shkon prapë? Shkoj pa kur, kam kur shkoj punoj një ovë ditë, se kur shkoj atje është largë, është largësi e modë, nuk mund shkon për gjithë ditë. Edhe, po, shkoj punoj një ovë ditë, se kam qef, kam deshtirë. Dhe punon me njerëz lokal? Po, me njerëz lokal. Si janë njerëzit lokal? Janë, me t'i shpjegu është e pa shumë njerëz t'but janë. Ata kur nuk në revëzohen. Kur nuk dolin një ashtakti. Ata t'kanë me hangur me pi, e i paguj se që ishë mire rëvesh, ti me ta kur problem nuk ije. Po, janë nuk din kur me thonë një. Nuk din me thonë ata jë. Mund të të ndimojnë, mund t'i jenë pranë, mund t'i marë është një grupë... Gjithë mund. Po tani, ne kemi parë në shtratë të lumit, të gjëndet e arë, jo diamantë. Në Sierra Leone është edhe ori, edhe diamanti. Ti ku shkonë me rjeta atje, ju gjeni dhe arë... Në gjimë të dyjat. Në gjimë të dyjat. Ko vend që gjojmë vetëm ori, ko gjatë vend. Po këto që ne digjojmë... Që shamu këty, ku është këtë video. Po, për këto pëshojmë, po. Këty janë edhe diamantat, edhe ori. Po këto që digjojmë ne minjerat e diamantit, si janë minjerat e diamantit? Jënë thujat një sojta, sepse në Sierra Leone është 2 metra në rëdhe, fillon zalina. A, e kuptoj. E aty është ku në bost ujt, këta njës lokal në bost ujt,
e din se ku ka diamant, ku ka ori. Nga e kuptojnë, nga gjyra ujit, nga gjyra ujit, nga gjyra ujit. E që ngjyra do të ketë ujit për të pas diamant? E konë një ngjyra ashtu si e shef, po këta e vlerësojnë ndryshe. Këta kanë do, e kanë një lojbime që e morën e shtinë plastik, e morën zollin edhe ujit e përzin me që të. Edhe ata dohet, me ku mas 3-4 ditet fillon ujit mu do, zolli, mbetja, edhe ujt. E që aty e din, unë nuk i ko kam plu, unë s'kam ujt me morvesh, kam këshyrë bol, kam desh me ditë se si për e... Shumë veçanë, dhe mënyrë si të regonë duke që kur të ka përfshirë dhe adrenalina, edhe pa tjetër dhe impakti, sepse ti e ke prej për vetë këtë gjë. Sa vitë më në këtë fush? Po, jo, dhe të pyse vetëm që duke shënë se ishim tek njërës që ty të shoqërojnë dhe të ndimojnë dhe din dhe njojnë shumë mirë terenin, ku ka arë, ku ka diamant, ku ka këto lirat e shmuara, në fakt. Dhe duket një lojë mos konkordance, sepse ata njërës janë vërtet shumë të varëfër, ata njërës vojnë për shumë qka, por din shumë qka, apo jo. Dhe ti, je një njëri që i adik sa i punë, letë themi, dhe merë këtë njërësit që duhet forca punëtore për të zbuluar akoma më tepër. A vlerësohen ata të pakten për ndimën? A paguen mirë? Po, nga ona ju në sinap, shemë, unë që jam edhe është një, nga Franca, është një që fut atje që punën, po. Ata vlerësohen edhe në pagë, edhe në përqindje. Unë shemë, për veti, unë edhe i paguj, edhe në përqindje. Sepse ata e ndime madhe për ty, besoj që? Ata nuk e, ta lokal nuk i një mujnë. Ata e ko pogën ditore, ka që i kinë dit, edhe këta. Janë të mjeftushim. Kështë na i në mandrymyshe, na po nuk i në mandrymyshe. Janë kurioze nëse këto gërmimet janë të licensuara nga kompanit postatëshme, të më të një që kanë dhe leje shtetërore. Apo të gjdo kush e qovë dhe në turist nëse ka dëshirë shkon dhe gërmohë, po gjithi diçka është e tia? Këtë lojnë që e pot është që është gërmimi i thellë, ty duhet leje, më nëshë me morë lejen. Po, kur ta krysh, pasi që e krysh misionin, do të me mbulu apetës si ka qenë. Kjo është licenca që e mune merë për një vjetë e vazhdo. Pra, në qovë se ti e gryën 2 metra thëllësi, pëse dhe të mbulosh. Shpaka shumë si funksionon e arkeologi. Dhe të mbulosh i të lesh mundësi dhe tjerve, ndoshtë të mbësaj, nese pas nese me kërkua si. Ashtu është. Ashtu është se duhet që veni që tjeti qarkullushtë, që mos të ka ose kur bje shia tjesht. Baki, sa dit në vit kalon në Afrikë? Unë dhuja, sa dit jam knej, 2 mujnë vitë. Je këtu, pjesën tjetër në Afrikë? Pjesën tjetër, po, atje jam. Po si vështirë, më burë? Nuk ko vështirë, se unë jam mësuë të ashtë. Po mime jam mësuë. Po mësuë është... Po si e ke për ditë shmërinë atë, sepse ti fëmijët i ke që jetoj në Gjermania, po jetë një djallë dhe një vajzë. Na kena shumë klienta për i krejtë bote. Nuk ko vend bote që zvjen atje për eksakt për shemë, për diamonta dhe për ori. Une e kam një licencë për eksport, e kam licencën e diamonta dhe torit, edhe në bashkëpunim, kam investor që vjen bëjnë atë bashkë, e shesën bashkë, kam persona që vinë e blenë individual, e pagu në takse. Ti shetë me, ti shetë drejtet të kompanit, apo shetë edhe individve? Individ jenë ma pak, po kompanive ma shumë. Që shamë në Zvicër, në Dubaj, në Turki, jenë kompanit që e morë. Ti e kalon një pjesë madhe të kohës në zyri, bipe, jo së rritë e lumë i gjithë. Jo, po nuk është ditore kjesë, na nuk kemë qatë sasit modës, këtu jenë shamon, nëse kam fatë. Ne orientojme nga videot e tua, nuk është një ndër videot. Këtu jenë shamon, këtu është që i ka blej një Zvicran, po këtu nuk është vetë një person që e kokta ori, po e në 5 vitë që bohën bashkë e binje dhe e shisin së bashkë. Ta një të dalin pak këtu. Unë i kam 3 kotra, e ko 5, e ko 2, kjo 7, edhe bohën gumbullimi, investori dhe më i blika që ja bojnë a gotë. E, po mirë, dhe ma nuk janë gjitha tu edhe da. Njo, nuk janë gjitha të mija. Sa ko duhet të bëhen gjitha ato, sa vite punë, po themi? Une, para 2 vite, kam posë fatë, në mini e teme i kam bohën mrena mu, i kam bohën 2 kila gjysë dhe në 3 kila. Mrena mujtë. Kjo ka që me mija, pas taj... Baki, përshka këtë kësaj që ti ekspozon jetës tënde, punës tënde, a e ndjerë në njerë i kërsenuar, a e ndjerë në njerë i kontaktuar nga disa njerës të... Asni herë. Të sudisim, asni herë. Asni herë, ja. Të shdashu që të mbashmë pas vetës, shëshërues, jo. Ja. Po qërë komentet bëjnë shqiptarit kërë shojnë të videot? Une që ditë në shumica për Shqipnije bëjnë komentet mira, edhe shumica më kontaktojnë që dojnë orientim pas profesionit që kanë krysh fakultetin që fa drejtimi me morë. Shemë dhe ma një rast tash, pra, një kur shumë shkute,
një që në më thire, më thate, e kam kry masterin, e kam një ofert me shku në Afrikë lindore, me bo zanatin për prerin e diamant, thamë. Kjo është një punë e mirë, po tash teknologia veç ka vazhduhe. India i ka punëtorët asë të lirë që e prej një guri për 10 euro 15 euro e bën prerjen e ndryshme. E tash ti ta krysh një zanat profesional që të kushton 50.000, edhe në Afrika është shtrejt. Afrika është më shtrejt se çdo ku në Evropë. Atje 100 euro në ditë nuk dalin. Për të prerë. Po. Edhe tash unë i thash këshilla ti, thash është shumë ide e mirë, po mos e bë. 50.000 ta paguaj shkollën. 50.000 shkoj me jetuar, se kemi jetuar atje. Po. Ti ato porë kur nuk të din zirsh, sepse... Një njëri që atë disi puna juaj, mu të shkoj të ka i njëri u që pret me... Me shumë alia, nuk do të vjenë Shqipëria, e ngroti kishë qefë të... E diçka, ju kërë e zbuloni një gurë diamanti, e zbuloni të... të pisët, po themit, pa pastron, ashtu që ka bonona natyrë. Tani, ju e përpunoni në Afrika, apo dhe të qoni diku gjithë këpër të përpunoni? Jo, në gjithë mund e qojnë në Antwerpen ose në Gjermani. Se në Antwerpen është GIA, G-I-A. E vetëmi A, aja është e me sigur, në që ku ta e certifikat, aja është e një uftë e ndërkomtarë dhe mund është edhe në bankë me lonë si kapital. Tani, ne dim që dhe më dhe në qymyri dhe diamanti kam paka shumë të njëtën përbërje kimike. Diamanti shme i pasën. Po, moment në parë, kur e shë një gurë diamanti, është ajo loj mrekulie që shojmë ne në fund fare, që të nëzirë dhe ti në për video, apo është një gurë i zakonshëm i zëpën përshtyve? Jo, ajo ta, pikrisht ata që i shë ashtu duken. Ashtu duken. Ka dhe ngjyra ndryshme, ka me ngjyra... Ata me ngjyra janë më shtrejt, apo? Në ras se e ka një emën që thirët nil, në ilë. Po, si luminil. Edhe e ka një ngjyrë sakt, otë blu, otë kaltët, o shumë i shtrejt. Po, nëse e ka të përzi në gjyrin që nuk definohet, është së i, ose i, jenë me gjerë më të lukë. Po, së shikojmë smeraldë, shikojmë atë... Qërë diamanti është një sen që dikush e blinë, sa të thuish, kush e dëmë, dikush e blinë, sa është blira, pro është biznis i hapur. Ka ndodhur ndo një herë të bjesh prej ndo një mashtrimi përsa e përket tregtisë të diamanteve? Po, unë ju mashtru një herë. Mu më kanë mashtru një herë me gurë. Sa ka qënë dëmi, kush ka qënë? Mi kanë dëmë, shemull, kam morë për 100.000 gurë, edhe ata ishën shumë profesionalisë, se në Afrikë jenë shumë të meqëm edhe shumë dinë me bodë radhina. Edhe mi pru një gurë, e i këshyra, i shikuva këtë, po në bised, njëri bom muhabet edhe harën. Ata i kanë bo kopjet njësëjtit. A, të thamë kopjet? Po, i kanë prejt njësëjtit, njësëjtit në gramozh, njësëjtit në pomje, po një loj gjomi. Edhe mu, tash në atë moment nuk më ka shku menja, a i tha, që ja e më rana po, e mshela të, se du të më shku me pagu taksën. Edhe e kanë byllë, tash atan, ku jenë të taksa, ata nuk e hapin mo. A je dakord, po, e ka pagu taksën të emle dhe e izolon atë kutin, edhe e mërë dhe vazhdojnë. Kur një e dakonë në rrinë, dullin që ishin më i parë se i hopa e parë që shumë, po... Êshtë dramatike kjo, të nervozon, të... Po normal se... Po si reagonë përsta, i kërkonë ata që të kanë... Ja, me kërkonë, ishë më si kërkonë se s'pun i gjonë, po. Ata po u largunë, atë mo... Duhet me pranu humbje përsta? Ja, e pranë, po. Dëmën, nuk është biznes a që thjeshtë, më nuk është... Nuk është, nuk është... Ka edhe humbje. Ka edhe rëzhi. Po edhe kure blenë, pe prej një diamonë, nuk ja dim vlerën, o gjithë mund në rëzikshme. Po me ku e dim prafërsisht që nuk i me hu. Po fitimi sa është... Po duke të ka ndryshuar komplet jeta. E gjithë jeta jo të ka ndryshuar. Po. Nga... Nga Mitrovica në Gjermani, pastaj në Saldim, po, dhe pastaj përbalesh me Perandorin, dhe të themi. Muë, unë e të thamë drejten, muë, unë e bëj këtë punën në për TikTok, se vojzën e kam blogere, e aja më kanë thonë, bënë është, ti kisha të qefë dhe e këmë bo. Shte jo të ke fundit, dhe tu atë janë ato shku, nuk ja ke marë kujtë. E veçan, pëse jam në gjori dhe e bëj këtë punë me ko. Shë që gjdo erë kër e bën një punë, liqa nuk duke liqa interesant. E diqa më përshtyve të ty baki dhe më të që meresh me këtë loj biznesit. Dhe unë nuk shofë në për dur, në për gishta, nuk... Exagerim, vendosja, aksesor, po.
une nuk i mboj, sepse një, nuk mbojnë ma veçant, e dyta, atje ku jëm, nuk preferohet mi mojt. Që ti kisht në dur, ose që ta kisht me vete, se gjithë mund, atje dhe shpinë e kje në sigurim dikujna. Edhe tash, më shef aty e le, aty e harron, edhe e kështim ka metë që nuk umë... A ma ti imban ato plakat në për makina, lirë shumë fare, pa masa sigurie. Po. Nuk ka ndodhë në njëherë që ti është vënd, do shta në presion, ose ke vënd re, që dikush po të ndjek, ose nuk e di... Me thonë drejtë e sumë, nuk e kam... Këtë e kam bo pasi që e kam krypu me. Pra. Gjithë mund pasi që e jetë... Kur s'kema aty në dorë, i themi këto nëse kemi parë shumë filma nga këta i shëve me bodyguard, me 20 veta. Këty ka qenë kër i kam morë, kër i kam përpunue, jam shku në kam morë fletën e taksës, edhe jam konë rrugës për me shku në krytë qitetë për me bo pagezën për minisë për këne, për Dubaj. Edhe kështu që... Vajza është blogjere, po djali? Djali është inxinjerë. Inxinjerë. Po, a i punon... E ke marë profesionin tënë të paksa? Apo? Nuk e kohë temi, po a i punon një firmë, një kompaninë zvicrone, ku krejt aromat e buëtës aty prodohen. Aromat e heset, piset, parfimeve, e kjo është inxinjerë atë. Nuk ka pas njërë të shqirë që të integrojë të kë biznesi diamante, punojme të ty? Kjo më thotë mund që peshka njërë, të thotë, poni a bëj këtit modhe, i thamë modhe, përse shumë rëzhe, modhe, se miri, që atë e... Që mos i futet, se... Ja, mos i futet, se... Nuk e kësha përveru, se nuk është... Unë e kam posë fatë dhe nuk jam... Po mirë, mjafton një në familje, nuk ka problem. Tani do të bëj një pyetje që ndoshta gjithë ata TikTokut janë kurioz, sepse ti publikon edhe video me makina shumë shtrenjta, shumë bukura. Dhe kam parë komentet që vetëm të pyesin dhe për makinat, për të gjë. Sa makina zotron dhe çfarë lloj janë, zonë si marrë vesh? Unë me të drejtën tash, një Lamborghini e kina me Lisi, e kompani të une. Kurse Ferrarin e këna po e koni një shok jemi, që e këna po e kemi përbashkë. Hera e i mera, kur shkëra në Dubaj, heronë. Këtë në Kosovë e kam një makinë thjesht, nuk është diqa e veçanë. Bojza dhe qunë e kanë, edhe ata e kanë makinat e thjeshta, jo diqa luksuze. Kë shuan makinë të thjesht, se varet nga standartin në i herë? Thjesht makinë BMW, si të një. Të kujtë viti? Në i filluam të... Në imi të specializuar. Një personin që trekton diamante, ndoshta, ku diun, Audi, qajnë të të shtrejnë, që për njënë të shtrejnë, duke të lirë. Nuk i kam, prej fillimit, gjithë i kam mojtë që t'jenë shumë t'jeshtë. Vojtë e koni makinë, ndoshta kjo t'ka bërë edhe më... Një Peugeot, kësët vugla, që unë i tasha kam mojtë një makinë, BMW 2020, po ju kësët moja BMW 4 shem do këtë. Edhe këto janë, nuk... Nese, këto makinat luksoze që kanë dhe pjesë e marketingu, do më... Oshë një pjesë, po Lamborghini nuk i gratë gjithë do ditë. Jo, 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 se... Kështu që e kemë si partner, e kemë monë me lisin, nuk është personale e bërë. Po mirë, se duket në një farë mënyre që për të qëndruar në të njëti standart, apo jo, duke në gjerë plakat e arit, duke në gjerë është një Lamborghini, pasta një Ferrari, pasta e ato diamantet e vejgjëll, e të temi, duke në si pikat vogla, por shë vlerën sa po ja thamë edhe këtu. Po, me të thonë drejtën tash, unë e biznisi që e bëjë, në kam posë edhe në Kosovë në biznis. Në ashtë atë, ju në këmë informu pak për punën e kompanisë që e kom posë, aja ka qenë kompani shumë e me modhja në Balkan, ose në Evropë ka qenë. Po, nuk mujta me përbalu se ma mbëllën për qështje individuale, edhe kështë që gjithë mund kam po biznis, unë luksin e duhe bëjë, kështë që... Të bëjë një pytje klasike... A të bëm parja të lumëtur? Jo. Parja është pjesë e jetës. Po këtë e thonë gjithmonë ata që e kam pare. Po norma, qërë, nuk të përdu me kategorizu me honë, jo. Ashtë një ndjenje e mire, një vetën matë sigur të nuk i të lashe, nuk e pretë funën e mujtë. Po me shiju bashkë nuk më nëshme shiju gjithë. Sepse gjithë mund vjen diqa tjetër që është marë nësishme se aja që e ke bo. E gjithë mund jenë levizje. Une e bëj vetëm këtë. Jam partneritet me ndërmorin ndryshme që bashkëpunoj.
Edhe, po ju nuk bëjmë ma shumë se kaq. Këtë e kam edhe me këtë përfundim. Për te i asa jetës që ti publikon në TikTok, po definimi jot nuk mbaron aty. Unë kam parë foto me ambasadorin e Guineas, me zyrtar të rëndësishëm të Afrikës, që do thot aktiviteti jut është më shumë se aq. Unë zyrtarisht Guinin, Liberinë dhe Sierra Leone kam oferta që gjitha ta investorë që ishin i atje, kanë qenë për Kosovë dhe Shqipëri, po nuk kam pos bose ku më janë isë, nuk kam mujtë. Gjitha që ta investorët që kam pos dëshirë me investu në investimin ndryshme në vend tënë, i kam transferu atje. Atje kam gjithë vetën, më kanë një mu shumë, qeveria e këty në shtetë dhe shumë efikase, shumë e shpejtë, momenti kur të është një investorat, ta gjithë do sa ne bojnë. Nuk i me pritë, me shku me thonë ati, si ku këtë do të me vetë këshëntarën, e këshëntarën do të me vetë atë shukën e vetë, aje gjallin e misë vetë, falë që për flasë kështu, po është procedurë që investori i koporët do me vjestu edhe tash do të me aboqarën. Po. Kurse këtë nuk kam mujtë me bo asë njëre. Nuk kam tentuë, kam që fabrikën që këmë pasë kam punu 2 vjetë, mas 2 vjetë ma bëllën, edhe u do të ruha më nërë. Besëse ka një tregë kushite në diamantët pa diskutim? Je hasër me ndë një shqiptar? Shumë pak. Shumë pak. Shumë pak se të na rajun një nuk je, tonë e dojnë, po asë kush nuk ja din vlerën se biznisës si si bëhet me ta. Pak jënë. Duhet rezikosh në fillim. Dhe jo të gjithë e ka nguzimin. Me sa kuptoj, me këtë gjithë të bakio, dhe të kesh dhe i qik fatë. Po, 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 edhe fatë dhe të me ly pak se... Po, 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 dhe ta gërmosh fati në këtë rast. Pa, ta kërkue, unë po mëse bësha këtë hapë, nuk isha arri dhe rritë. Se si, në të ardhmen, e ke ndo një plan për të investuar në Shqipëri? Po, unë e kam një plan me dhe Gjerman Zvecran, ma se hopë të temi pikrish ka dojti. Po, do tjetë një pun ma shumë turistike për së është veni bukur edhe dojnë shumica e jashtë që i një që vinë Shqipëni, vetëm atë venet dojnë së është ofër, duket bukur, e jena negociot të abilit psikocit një ofë që i shumë në tem të investimit strategik për këtë pjesën e dojtit. Ne dorejmë shumë sukses. Pa, patrite, pa të skupu, dhe të borë nuk e di, por... Kjo do të thotë që ndoshta do kemi shansë të takojmë prapë, do më dhe të flasim edhe për gjëra tjera. Ose juftojnë juve, hajde ju në Afrikat. O, me gjithë qef. Ideja është, nuk është e keqe. Nuk është e keqe, po duhet ka ca pengesa tjera, me gjithajt pengesa që fillojnë këtu. Pra ta, ishë pa marash. Jo, pe pengesat mentale, jo mentale, pe pengesat e rezikut për jetën. Falenderojmë shumë. Shumë falenderojmë, shumë që në nderove. Dhe mbi gjitha të falenderojmë për këtë lojë modestie. Modestie, vërtet. Me thëmë drejtën në ashgënjeve për mirë, prisja njëri më arogant. Të jetën gjë kam thënë, së moment që ti shef video që jetën e luksit e mendon njëri komplet jetër, por jo. Prisja më hip-hop, si në tyrë. Dështë të mërmëndja që Zoti Baki është njëri që fletë 7 gjutë huaja dhe që ka këtë lojë modestie. 7 plus. Gjosh e di që i di shumë mirë, po edhe një anëgjë atë rritë di kështë. Për që shtje edhe për që shtje klientele, dhe t'i mësosh. Po nuk kam, gjuhën kam posë gjithë mund që e kam su shpejtë. Se unë e mësoj një fjallë, si propozim një fjallë në ditë për një gjuhë. Pas 30 ditë e ki 30 fjallë. Bëni bashkë edhe që janë i se fulli. Parendiri shumë që ishe sa të shumë. Shumë parendiri. Me gjitha shëndetje në ratë parë, përëndaj pas pak do kemi 2 mjekë.